Goditet një rrjet trafikantësh të lëndëve narkotike në qytetin e Durrësit. Prokuroria e krimeve të rënda në bashkëpunim me Blutë të Durrësit ka bërë të mundur arrestimin e 5 anëtarëve të rrjetit, përkatësi shtetasit, Orges Shqopa, 30 vjeç, Viktor Shkurti, 28 vjeç, Gazmir Baruni, 28 vjeç, Sajmir Zotka, 29 vjeç dhe Geris Agasi, 23 vjeç. Trafikantët janë kapur në fund të autostradës në Durrës, pa hyrë në port, duke u përpjekur të fshehin sasin e drogës prej 100 kg në një kamion. Lënda narkotike, e cila u sekuestrua në cilësinë e provës materiale, është sjell deri në port me dy automjete tip Volkswagen Polo dhe Peugeot, njëri në pronësi të Orges Shqopës dhe tjetri i marrë me qira. Prej disa muajsh, pesë të rinj pohetoheshin nga prokuroria në bashkëpunim me policinë e Durrësit, pasi dyshoheshin se transportonin drogë nga Shqipëria në drejtim të Italisë. Ndërkohë që vazhdojnë hetimet në lidhje me zbulimin e personave të tjerë, të cilët janë përfshirë në këtë rrjet ndërkombëtar.